Prokuroria ka përfunduar shqyrtimin e episodit të dhunës në oborin mbretëror dhe ka kërkuar këtë mërkur shpalljen fajtor të princ Lekës, Elia Zeharis dhe babaj të saj dhe dënimi të treve të konvertohet në shërbim prove. Si pas informacioneve, mësot se Prokuroria Tiranës ka lexuar pretensën për veprën penale të dhunës në familje për princ Lekën, ish bashorten Elia Zeharia dhe babajnë e kësaj të fundit. Organi akuzës ka kërkuar dënim më të lartë për princ Lekën, konkretisht një vit e 6 muaj burg. 6 muaj heqelirie për Elia Zeharin dhe një vit burg për Gjej Zeharin. Si pas prokuroris, princ Leka akuzohet për 2 epizode dhune, një ndaj Elias dhe një ndaj babaj të sajt. Të tre persona, të cilët akuzohen për dhunë në familje, u gjykuan me procedurën e gjykimit të shkurtuar, ndërsa seanca për shpallje është më 13 ditor, ku vendimi do t'jepet nga gjyqtarja Bigena Laska. E gjitha ajo çfarë ndodhi brenda pallatit mbretëror në 5 mars të këtij viti, u bë publike përmes një video virale në rrjetet sociale. Ndërkohë, më 25 prill, gjykata e Tiranës vendosi zgjidhjen e kurorës martesore mes princ Lekës dhe Elia Zeharis, ku vet Leka Zogu pranoi që vajza 3-vjeçare të lihet në kujdesin e nënës së saj.